Pi verë, ju ka dalë pia nga nata vitit 3, se di që keni abuzu, a? Ju ka dalë, ja, keni nevoj akoma, u qmontova dhe unë, e me ajsh qef sa e kisha, pse të mos qmontohesh, a? Lunë si ju që keni dalë, që keni pyrë, se unë kam qënë në regjim shtëpije. Pse jo, fundja, why not? Miqë! Ka ardhur viti i ri 2020 edhe unë uroj për të gjithë shqiptarët që ky vit të jetë sa më i mbarë. Ju lutem, qëndroni sa më shumë pozitiv, sepse universi funksionon, ashtu si ti akumulon brenda vetes, ashtu dhe të vjen. Karma është e bukur nëse ti je i bukur, karma është e mirë nëse ti je i mirë. Kështu që ju lutem, kijeni ju parasysh të vetja juaj, stimulojani veten energjin pozitive dhe shpresën që të keni një vit sa më të mirë dhe sa më të mbarë. E keni vetë në dorë. Dhe, ne si Why Not e kemi për detyrë që të mundohemi të përcjellim sa më shumë pozitivitet e ju, sa më shumë mirësi, që pse jo, mos ta keni çik stimul edhe nga ne këtë energjin pozitive. Nuk e di u me zi pres tani që t'i kem gocat e publikut, nduke se kam dy goca sot që lozin, sepse dua pa tjetër t'i pyes a kanë ngrënë gjelin e deti, dhe në qaur ju kanë lënë për të dalë, dhe sa janë harbuar dhe tërbuar kur dollën tek festa e vitit të ri. Kështu që, trasim gocat e publikut, e dini u që keni lojën, mos kujtoni se shpëtuat. Hajde një vajza, vajzat e publikut që do lozi lojën, oh la la! Po unë kam goca që i kam patur edhe më parë, oh la la, përshëndetje, përshëndetje, e, po mirë, ti po të qofë elegante, po ti zemra imi më duke se të ka marrë qikë shnetë. Vitiri, o? I qik shnete, për i në... Gjeli detit më të shkon vënde vënde, jo gjithë vënde. E, qatë bëjmë? Po qatë bëjmë, po qatë bëjmë. Si a ka luat për vitri njerë? Bukur. Dollët? Po, po, normal. Kush ishtë rinë tokë nga të shocat e tekilës? A, nuk është asë unë nga ju që njoftë. Se kush ishte njerë atyri që tha, bo, bo, roza tha isha bërë për seru. Sa e ju kam thonë, vitiri do vi prat vitin tjetër, pse abuzoni në këto farfeje? Oke, unë e kuptoj që gjithë kërë janë në Benca MG 6 mish, pak ti që dhe vini në studion tonë, pajtojni me i dënë tonë. Por, take it easy! Gjithësësi, ne do qëndrojmë me këto frymën e çmendur, me këto frymën savage, që sa po kemi lënë brapa vitin e ri, festën e vitit të ri, mësa, kjo vitin e ri, se se lanë brapa, se sa e rëdin, më falë, se mësë kishë kuptojsh, motër. Që që, qëndrojmë me këto frymë të çmendur, thamë pse jo, ta njësim lojën e puntatës së parë të Why Not, me të lëmbaca që duhet i shtypni me të pasme. Keni të lëmbaca që dojmë bani në nëshalë dhe me hedhje si pinguin ting, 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 ting deri të stage-i që është bordura e stage-it do ndaloni aty, do këtheni mrapsh dhe do e plasni të lëmbacin me të pasme tuaja që ne të kuptojmë se sa të pasme të forta keni për të përbalu këtë jetë për të përbalu këtë 2020. A jemi gati? Filojmë tani me atë countdownin tim 3, 2, 1, es! Gocat e mija, unë kam gocat më të mija të gjdo televizioni, publiku im është publiku më i bukur që shoqëron në emisioni shqiptar, why not? Ne kemi publiku më të mirë. Dhe publiku me të pasmet më të forta. Edhe kjo, tani, ti lojën e bërë me hile. E di apo jo? Se unë e di e pash. Ti lojën nuk e bërë me hile. Se unë thash, më falë, këto flokët e mija, unë thash për ty që t'ka marë mirë, do me thënë, 2020 dhe ke ngrënë gjelin e deti dhe ka shkuar në fundit e dura, dhe me sa po kuptoj,
Ke ardhë shumë formë shpirton. Faleminderit. Komplimentet e mia. Emrin e ke? Jolanda. Jolanda, ti ke fituar lojën e parë për këtë sezon të 2020-s dhe ke një qirasi atje ku e di vetë dhe duhet shkosh patjetër na bësh tag. Okej? Okay? Normal. Zemra ime vazhdo atëre. Vazhdo të vajza, të lutet. Mësoj që të kesh pas më të fortë zemër nëse do të përballosh jetën. Është jetë vështirë. Hajde ti uaj xhaxha këtu. Ua xhaxha, hajde mbledhim këto. Kujdes këto se këto janë dhuratat e Sara Event që vjen edhe na zbukuron studio, por me sa kuptova u ekzaltove shumë nga ato tullumbaca. Dua të shoh se sa të forta i ke këto të pasmet e tua. A të përballon do të thonë apo jo? Po. Mbas lojës me publiku që ishte fantastike. O zot. Miq, ka ardhur 2020-a. Dhe thonë, një ditë të bukur duket me diellin që në mëngjes. Dhe për ne, një sezon i mbarë duket që me puntatën e parë për këtë vit. Dhe kjo është puntata e parë, why not, për sezonin e ri 2020. Dhe! Aha, aha! Tani, ne kemi menduar që sezonin e ri ta filloj me këmbë sa më të mbarë dhe sa më shumë mirësi. E kush ka më shumë mirësi se sa ëngjët që janë mbi tokë? Fëmijët. Kemi përzjedhur një vogluse, të cilën e duam të aftojmë sot në studio. Dhe, duke qënë se duam të nisim sa më mbarë këtë vit, me duam të aftojmë këtë të voglën, sepse fëmijët janë e ardhmja. Kështu që ne, nëse duam një sezon 2020 të sukseshëm të bukur, një të ardhme të bukur, duhet të startojmë me të ardhme ndora vetë. Apo jo? Kam kënaqësinë! Të ftoj në studio dhe ju kërkoj shumë ndjes për çfarë do lloj gjëje që mund të ndodhi, mund të dalë situata nga kontrolli, po është vetëm 4 vjeç. Kështu që, ftoj në studio Eleni Ristani. Prit. Kështu nga kurrizi shumë mirë. Për të kthejmë një herë kështu. Okej. Okay. Eleni si je? Mirë? Jashtë jam mirë. Si ke qenë? Okej. Okay. Eleni. Ka hajde na tregoje si fillim. Si je? Mirë. Mirë. Kam një video mesazh që Eleni na ka çuar ne. A mundemi ta ndjekim pak video, ju lutem regjia ta transmetojmë pak video, që Eleni ka qenë te kursi i saj i baletit me Zysh Olton, që Olton ne kemi patur pjesë të studios ton. E ndjekim pak video në këto momente. Nëse do vitë emisioni edhe do të bëhim karot. Të tani, të na thuash pak atë vjershën që ke përgatitur për ne? Okej, 1, 2, 3. Kur vjen babi në shtëpi, mbrapa derës e leniri, që të hape dera pret, pas tajta jo bërtet, si të rëmbur hidhet babi, e leni qesh, qesh dhe mami, pas taj babi me një herë, hom në kraj, leni në merë, e puthvar dhe i thët, sa më shplo dhe leni sot. Shplot Eleni sot. Eleni, po ti për kënaqesh te kopshti? Po. A ke shoqe edhe shok aty? Po. Mirë, shumë mirë. Po kur të gatuan mami, çka ke qef ti të hash që bën mami? Kokoshka. Kokoshka! Po për shembull, çka ke qef ti
Kur të bësh kur në kohën tënde të lirë? Çfarë pëlqen të bësh? Të vizatosh, të kërcesh, të këndosh? Të kërcej. Të kërcesh? Dhe kërcej bashkë të këngën? Këngën e bebit? Hajde, do ma mësosh mua? Hajde. Okej. Ja e që të. Hajde. Okej, ti fillu e para, edhe u masej. Për mua. Duhet kokoshkat. Do kokoshkat? Oke, okay, hajde ikim bashkë. Ne dhe po ikim të marim kokoshkat, ju puqim të gjithve. Janë t'ingranuar se e keni ngrënë gjelin e detit, apo jo? Kemi super publik të në Why Not e kishin vjetë, kemi dhe si vjetë dhe doj kemi gjithmonë. Një duartë okitje për publikën të në. Është momenti i super talentit. Ju e dini shumë mirë që ne këtu në Why Not gjithmonë i përkrajmë talentet të reja që kanë dëshirë të promovohen. Ju e dini shumë mirë që dyert e studios tonë janë gjithmonë të hapura për këdo që ka dëshirë të promovohet në aktrim, kërcim, këndim, im, me kemi thënë gjithmonë pse jo. Porta tona të kontaktit janë në Instagram, Why Not Show, në Facebook, Why Not Ora News, dhe kontaktet e mija personale të asistentes Kena, të Ergysit kredaktorit, të Bojkenit të regjizorit, ore thjesht dëshirën të keni, se i gjeni mundësin direkte. Tëftuar që kam sot janë në zhanrin e hip-hopit. Në fakt, a etap për mua janë djem shumë të veçantë, sepse mbi të gjitha ka një mesazh shumë të fortë dhe shumë shpresë dhënës. E ndjekim pak kartolinën edhe kthehemi. Stop. Më falni, për çfarë serviteni? Shihemi të premte në Roza Lafi. E pra miqtë e mi, ftojmë në studio Lil B dhe Etigenti. This is the rhythm of the night. Shumë hip-hopin gota, se e shohë që i dëgjojnë për telefona, kur jemi këtu duke u bërgati për përgatitjen e emisionit. Mirë se erdhë djema. Mirë se erdhë. Si jeni njerë? Shumë mirë. Mirë? Shumë super. Nga, tani, pyetjet e para janë, nga jeni dhe që shenjë horoskopi jeni? Së mundje mendore këto. Nuk u shëruam as për 2020. Që më origjin nga jeni, ju lutem?
Me origjin jam Tiranës, por kam ndejt në Sarandë. Ke ndejt në Sarandë? Unë jam nga Vlora, po me unë kam ndejt në Sarandë. Nga Vlora jeti tu bëfsha? Po të pas kamtimin, ore. Oke, tani, qunat në fakt janë balerinët e grupit të tanë Brahma. Dhe unë do doja të dija në ratë parë, se kur kam pyetur tanin, normalisht është fjalë pak, është shumë modest, sepse artistët më të mirë janë gjithmonë më modestët. Po t'ju pyes juve, si është të punosh me tanin? Është shumë super. Shumë mirë. Kënaqemi me tanin. A ju ka lodhë ndonjë, e kemi tanin gjikundi këtu, jo se kemi, kështu që fisni lirë shumë, s'ka për blesë, s'ka mërvesh. A ju lodhë në i qikë në prova? Tani, pa u lodhë, s'arjet gjo. E vërtet, po kam dëgjuar që thotë, nësëri do t'as të djelë pushim, më të rikot, thotë tani, fillon më hapë trupin, më zëndë mizat. Kështu që doja të dija, bëni në i ditë pushim? Bëjmë, bëjmë. Më të vjetër në kulturës të topë në Shqipëri me të cimin, gjithmonë në njoje për ata që e kanë filluar të parë, sepse ata kanë qënë më të vështirë, për ata kanë qënë më e vështirë për të qarë këtë regë, sepse kush ka ardhën brapa pasaj ka qënë moda. Sa ko keni që mere një me kërcim? 2 vjetë. 2 vjetë? Po. 2. Që të 2. Jeni të kërcimi break dance, me thënë edhe të ka... Mire thasht, e kërcimi break dance, kuptimi që i bëni këto lëvizjet e të këshu helikopterë, këmbë, Street dance. Street dance, jeni? Street dance. Aha, aha. Ndërko për të ardhmen, më të regoni pak, qëfar dëshire keni për të ardhmen? Eshtë sa më lartë. Po. Sa më lartë. Sa më lartë. Ne këtu, në fakt, kemi diçka të përbashkët. Jemi që të tre jetim. Praktikisht, në kulturën shqiptare, jetim do të thotë mos kesh babin. Dhe ne që të tre këtu nuk e kemi babin. E veçanta e djemve, është e ju vini nga qëndra? E kam babin. E ke babin? Po. Si është gjendja ekonomike. Gjendja ekonomike. Po. Në regull. Dua të them që ju djemve vini nga qëndra Hope for the World. Po. Qëndra jetimve Hope for the World. Dhe në fakt, mua më vjen shumë mirë që ju kam këtu dhe ju kam përzjedhur për këtë puntatën e para për 2020-ën, sepse unë dua të gjitha ta që ndijen keqë, që së ndijen me përkraje, që shojnë juve dhe të thonë me vete, okej, ne mund t'ja dalim, ne mund t'ja bëjmë si që da ata djemë të why not-i që vajtën të roza, dhe ata dollën shumë bukur, kërcujen shumë bukur, dhe janë dikushi. Ju tashmë jeni dikushis, se përtojnë e emision. Shumë farën delit. Qa mesajë i keni për të gjithë të rindë, për të gjithë fëmijët, për gjithë ata që ndjekin edhe nuk kam përkraje në familjes dhe ndihen vetëm? Mesajë im është që të vazhdojnë atë që duan të bëhen, mos të dorëzohen, sepse këshu edhe ne kemi qenë, dikur. Ndoj që më kërcimin për... Për qefë si fillim? Yes, për qefë. Pasaj, pse jo me nduam që... Ta vazhdojnë më kërcimin. Futët pse jo, ja këtu më përqenë si term, why not? Dhe ja ku jeni tani? Po. Dua të falenderoj shumë drejtoresh Valbona Vasili që më ka ndihmuar të esi për para në këtë duke dhe Irena Vjeri. Okej, një duart të kitje! Irena dhe Valbona! Po. Bravo, bravo! Shuqëm dhe stafin e qendrës. Hope for the World. Qendra Hope for the World. Dhe mua më vjen shumë mirë që ju keni ardhur këtu në studion time. Sepse jo më kotë personajet e episodit të parë i doja të veçantë, thash. Ashtu si ju, unë dua shumë që kushdo fëmi, kushdo i ri që nuk e ka mundësin, të frymëzohet sa do pak nga kjo situata një në këto momente. Edhe të mendoj që mos u dorëzoni kur. Dini e një zeta, duhet dorëzoni për gjithet, nuk të omi për andra tuaja. Tani, t'ja vërtetojmë qik të gjithve se kush jeni? Po, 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 dje. Do t'a zbrazim, unë dhe ua gjëgjagja tani, do zbrazim studion këtu. Edhe me zi presim që ju të dy të kërceni dhe t'i tregoni që gjithve se kush janë balerinët e Tanë Brahmës. Yeah! Okej, hajde! Hajde! Miqtë e mi, ka ardhur një 2020 të fuqishme, plot hare, plot gëzim. Mos harroni, miqtë e mi, kur fillon Why Not, qa duhet bëni ju? Zonja dhe zotrinjë, lidhni ripin e sigurimit. Po, se jemi benzi, jamë nga 6 fish benzine që e kemi thanë gjithë mo, baby! Auuu!
në këtë rrugtimin tonë të çmendur 6000 benzinë që kemi gjithmonë, nuk duhet të harrojmë të falenderojmë patjetër sponsorin tonë, Bira Stella. Bira Stella, faleminderit që e pjesë Why Not. Mos harroni miqtë e mi që historitë më të bukura janë histori birre. Dhe është momenti i të ftuarit special. Ju lutem u ngranoni pak. Tani, duke qënë se është puntata e parë për këtë vitë të ri, ne kemi menduar të ftuarit i e special. Morëm një vajzë të vogër që është simboli i të ardhmës. Morëm dy të rinë që nuk kanë patur mbështetje familjare, nuk kanë patur mbështetje nga askush, dhe tani ata janë super balerinë dhe kërcejnë shumë bukur. Dhe thamë, të ftuarit special ta kemi nga vetë familja jonë, nga Brenda Kalas tonë. A i, le të themi, është prurja më e re në familjen e madhe të radio-televizionit Ora, unë do e quaja një gurë të çmuar, i cili është i pozicionuar fiks ajo hapsirë boshe që ishte nevojshme në kështjellën e bukur që ka Ora. Apo jo, jeni dakord? Është një artist që ka 27 vjetë që meret me artë, nuk ka i madhi vogël mos ta njoj, dhe ajo është pjesë e familjes vogël Why Not, e kemi Tonin. Sezoni i ri, sezoni i tretë Why Not, ishte me të në krah dhe le të themi që të gjithë jemi shumë të lumtur. Mbi të gjitha sepse përveç se është një regjisor shumë i mirë, ai është këngëtar shumë i mirë, është kantautor shumë i mirë, është producent shumë i mirë, nuk e di çfarë të them. Kam kënaqësinë e madhe të ftoj këtu Bojke Lako! Shumë kompozë, por mi dishnesh, bujke një tjesht nga dhoma regjisë, erdi këtu direkte. Po të thotë kja ardhë së këtuar special, bojke. Edhe të mos ishe pjese Ora News dhe të mos ishe pjese Why Not, unë do tëftoja që do tëftoja pa tjetër. Sidomos me këtë prurjen të ndë më të re, me këngën Mala Sin. Amazing! Një këngë që ka një mesazh shumë të fortë, një mesazh shumë real. Më thonë, jemi në një luftë midis botës reale dhe botës virtuale. Mala Sin, Mala Sin, kjo s'është gjuha jonë. Çfarë mund të thuash më shumë për këtë këngë? Në radhë parë të falenderoj që jam këtu në një episod shumë special, sepse është nisja e 2020-s. Gjithashtu duhet falenderoj, më thonë, ndihem shumë mirë që jam pjesë e stafit. Edhe aq më tepër që punojmë bashkë, ka qenë diçka shumë e bukur për mua. Edhe për mua gjithashtu. A, gjithashtu shumë ta gjithë, faleminderit. Edhe për të vazhduar me falenderimet në pjesën e këngës, du të them që kjo këngë do më simbolizon shumë gjëra për mua. Edhe finalizimin e një pune 2-3 vjeçare me të ri shumë talentuar me cilët e kemi krijuar bashkë. Por prandaj po dua të flas pak më tepër, nuk është një këngë, si më thënë, që është bërë kështu thjesht shumë shpejt dhe për një event caktuar, por ka disa kohë që mendoj për këtë shprehje Mala Sin. Domethënë për shprehjen Mala Sin, shpreha e famshme që është refren sot për sot. Duke dashur të hynë në gjuhën e brezit të ri, se unë i përkas një brezi më të vjetër, gjithmonë updatohemi çik më me vonesë, me teknologjinë, gjithmonë pyes njerëz të mi dhe bashkëpunëtor, se kryesisht i kam shumë të rinë mosh, që çfarë është kjo që ndodh, çfarë është kjo që ndodh në formën e komunikimit. Pa. Edhe para disa kohëve, para disa muajve, e kuptova që kishte njerëz që hiqnin, domethënë, atë shenjën blu. Ishin shenjën blu dhe bëjnë të WhatsApp-i, bëjnë ato dy vizat kështu komplet gri gjithkohës. Që mos kuptohet se ja ke parë apo se ke parë mesazhin. Dhe kjo faktikisht këtë akoma nuk e kuptoj. Domethënë akoma se kuptoj si ka njerëz edhe të mëdhenë mosh që aplikojnë këtë gjë. Unë kam shumë respekt për ata njerëz që e lënë atë blun dhe përgjigjen kur të duhet përgjigjen. Për shembull, unë shoh një mesazh, nuk kam kohë të kthej mesazh në atë moment, do kthej më vonë. Po. Edhe kthehem brapa, gjithmonë bëja pyetje me veten, çfarë është ky problem? Domethënë kur kishim atëherë telefona shtëpie, ne komunikonim, merreshim vesh. Po. Me njëri tjetrin kishim edhe më tepër mbase edhe respekt dhe edukat për punën, për oraret, për të qenë të eksakt, për korrekcinë. Po. Tani, domethënë dikush detyrohet që ta fshehë atë që e shef apo se shef diçka për
për shkak të asaj që nuk i përgjigjet dot tjetrit që ta pash, po s'kthej dot përgjigje. Thotë që e pash, po s'kthej dot përgjigje se isha në punë. Po. Dhe kjo është një për mua, domethënë, një lloj forme e re komunikimi dhe fshehje të vërtetës, dalje nga realja. Ose kam një shok që para disa kohësh, kompozitor shumë i mirë me cilin punova një album të tërë që do nxjerr më vonë, bëra edhe koncert për 25 vjetorin e karrierës time me Alban Laro, i cili është tip genial, punon shumë vetë dhe nuk e fshiu një ditë edhe faqen e Facebookut. Të Facebookut apo Instagram? Po fare, të Facebookut, e hoqi fare. Pse hoqi me Albanin thash? Po tha, po takova një person që, domethënë, më shkruante shumë në Facebook. Aha. Dhe pas e kur e takova i ditë në rrugë, ma bëri çkemi, ç'a bë? Domethënë, po kjo është e vërtetë. Kjo është e vërtetë se unë personalisht njof shumë personazhe që i kam follow në Instagram, ma bëjnë like-un, po. Ja bëj like-un, ku e shoh në trotuar bën sikur s'm shef. E, domethënë, kjo është mendova që kjo është domethënë simbolika e kohës, domethënë po përfitojmë disa sjellje të reja që vijnë nga zhvillimi teknologjisë. Teknologjia është gjithmonë e mirë. Po mënyra e komunikimit njeriu duhet ta shohë se mendova që do ta shohë çfarë bën gabim dhe si përfshihet kaq shumë. Duke menduar që kjo botë së sotmes ka përfituar disa mënyra sjellje për jo vetëm mua më shqetësojnë, por shqetësojnë të gjithë. Më lindi kjo ideja që para një viti dhe din shokët mi ose bashkëpunëtorë që mendova këtë malasin si shprejje dhe duke qënë se ka një loj lidhje këshu tingëllimi dhe me malasin si kur duke si kur është një mëkat i së keqes, atë malasin pra ndaj kam vëmë bashkë, bashkë në shi loj fjallës që t'i shmangemi asaj që koha po sjellë dhe na krijon sjellje të këqija. Kjo është pjesa e tekstit. Pastaj përsa i përket orkestrimit, për cilin kam punuar me Andi Lazarin dhe me Semin, me shoqen time të jetës. Në orkestrim morëm një demo time të vjetër që ka rreth 60 vjet që kemi bërë dhe çunat që i kam bashkëpunëtorë pjesë të grupit, kam dashur ta bëjmë përpara ne e quajmë Macale të lartë. Këtë demon. E kisha bërë, domethënë, unë kshu punoj, domethënë kur kam frymëzim bëj shumë demo me kitarë dhe pastaj e zhvilloj me kitarë ose me piano. Këtë e quajmë Macale të lartë dhe që në 2013 kemi dashur ta bëjmë, sepse vjen si refreni një këngë Macale të lartë. Po, kënga e fëminore, kënga fëmijërisë. Sa herë që bënim, a çfarë do bëjmë këtë, do çfarë këngë do nxjerrim? A bëjmë atë Macale të lartë? Edhe ngeli ajo. Ngeli kështu në qyrtar. Jo, ngeli kjo demo. Tashim këtë demo e mora dhe orkestrova me çunat në një formë me ritme trep që t'ishte në qik më shumë e pjesës teknologjike edhe që përputhet. Edhe ajo pjesa e klarinetës ishte perë. Tani, ishte... në fund fare kjo është një lloj figuracioni që dikush që mund t'a përkthejesh kështu, që klarineta është pjesë naturales. Pa. E cila ndërthurët shumë bukur me teknologjinë, sepse orkestrimi është teknologjik i fundit i ritmeve trepe dhe i soundeve të reja cila kemi përdorur. Kështu që dhe teksti dhe muzika shkojnë aty që le të krijohet një lloj harmonie midis botës së teknologjisë virtuale së res, por shpirti i njeriu, i artistit dhe jo vetëm i artistit, por çdo njeriu të ngelet natyral. Njerëzit kthehen ke dashuria, domethënë kur janë përballë njëri tjetrit, mos thonë ç'kemi dhe vetëm shkruajmë në Instagram, po kur janë përballë njëri tjetrit, të kenë mundësi të shijojnë njëri tjetrin, sepse çdo ditë e re është një jetë e re dhe nuk e ke gjithmonë dorë jetën tënde. Kështu që shijohet jeta të tjera. Dua të ndalem me pak, më fakt, ngjyrat e flokut të Bojken Lakos. Bojken, pyetja ime ekzistencialiste. Sa bojra ke kaluar mbi kokë? Ne deri diku e kemi dhe të dokumentuar me foto, kemi një kolazh fotosh. Unë nuk është se kam kaluar shumë krahasim me ka njerëz që kalojnë më shumë bojra se unë. Po si duket merr vëmendje kur masa nga që dalin televizor kështu. Domethënë po e them këtë gjë sepse nuk është se kam kaluar bojra, sepse bëj të verdha, thjesht i dekoloroj, nuk është se i lyej. Po. Po, kam dalë momente, unë sështë se kam fillu t'i lyf flokët, në vitin 2000 kam fillu t'i lyf, ndërkohë kisha dalë për para në skejën, si më thënë, po që atë e më përqeu. Të lyf në vitin 2000, po, se ka bërë njëri. Je shumë avantgard në stilin tënd, komplimentet e mija, bërë dhe latër. Kemi, ja ku është edhe me Semi, që është, nuk e di, është fantastike dhe do ma përshëndesë shumë Semi, ma di përshëndesë vetë. Sem! Hej!
presim në studio, gjira të projektin të lutem, binde. Kemi disa ngjyra flokës të bojken lakos, bjond, blu, jeshil, kuq me dverd, kuq, bjond again, e tjerë, e tjerë. Për shumë... Edhe këshu i kam bërë dhe njërë tjetër, për kam grënë një këshu, një vezë, ke një lagje, afër lagjes tim, që dikush më qujti me vezë, për nuk më ranë kokë, për bratë dikush. Me vërtej të ra me vezë? Po, po. Që ke edhe flokë? Me vërtej ke të ra me vezë? Nuk e di, a kjo, okej? Erdi një vezë, diku afër. Me ti thjesht e për. Po mirë tani, nga këto situatat interesante, me që kujtua, ra mua beti vezës. Dua të di situata që ti i tregon, edhe janë situata që shoqërohen pa tjetër me një birë. Ne do e pim një birë pa tjetër këtu, të lutëm më lejon. Unë thjesht dhe bëjë gëzuar, se unë s'pi ka një vit e gjysë. Që nuk pim fare alkohol? Ja. Në faktë... Pi birë pa alkohol. Oke, gëzuar, bojke lako. Gëzuar. Me birë Stella. Ka një birë Stella, ka të sloganin histori birë. Ke histori këtë tila? Me thënë drejtën, histori me birë nuk është se mbaj mëndë shumë, sepse unë nuk është se kam konsumuar shumë alkohol njëtën time, dhe i pare vite gjysë që e kam lënë, por jo shumë bira, në dhe në bira vitet e fundit, ose bira i kam shoqëruar gjithmonë me diçka tjetër, ose birë me whisky, ose birë me konjak, dhe nuk është se kam qenë një fan si madhi birës atëherë kur kam pas pirë shumë, por mbaj mëndë njerë i vogë, dhe më thënë kam qenë në vit të dytë në Akademitë të Arteve, dhe më thënë që i bje në 94-ën, së 95-ën, që unë isëm për i festival shumë serios, unë kam studiu për regji teatri, po atë vit shkonim i festival në Maqedoni që bëhej shpesh, dhe ishte festival shumë i ndërkombëtar i teatrove të shkollave, ku vinin përfaqësues nga teatrot e akademive shumë të mira botërore. Nga qefi, dhe më thënë i ramë ndi nga Tushe Mishti, s'kishim alkohol tjetër dhe dikush bleu bira, blinin vetëm bira, ndalohe bli birë, mi po më thënë nazuri aq shumë, sa kishte njerëz aty nga stafi, dhe më thënë aktorë tri që ishin që u lanë në liqen, për ishte dimër. Dhe më thënë u bënd gjithë kërcu fare me bira. U lanë në liqen, në dimër. Po, dhe ma dje mbaj mënd që shumë pak para shfaqjes nuk ka dalë alkohol, dhe ishte gati tapë, në qefë, shukur. Edhe që atë që atë e nuk e se... U latë me roba apo pa roba? Unë jo, jo me roba, me roba. Me roba? Unë jo, pa të shokin. Mund të kemë gjëja që mbaj mund, për jo këshu histori fanja, këtonë histori bire. Bojken, për posën si tonë të humorit, flasim i qikë për fenomeni më të fundit që pati një trampolin suksesi nga Why Not, fenomeni Dajko, Dajkua. Me këngën e qitnomin, njep qitnomin, të lutëm regjia! Kjo është momenti që të luturonim lekat, oh, I remember! Ja ku e kemi dhe klipin që përshoqërohet këtu në LED Wall, në studion tonë, Why Not? Tani, unë do të pyet, unë e di shumë mirë që personalisht i Bojke nuk e dëshirë të prononcoj, sepse vetë artistja e kësaj këngë është person anonim që do të ngellet anonim. Kështu që nuk është se të kalon vënde dhe ty të shprehe shumë. Por, unë ka fëtyrë të të pysë, sepse kjo kënga ka dal nga Bulza. Edhe ti je producenti i Bulza Entertainment. Edhe doja të dija, nga është kjo? Dajkua i herë, ku ja është një herë? Nga është, e që është e një horoskopi është? Po nuk, shiko, Bulza është një rjetë artistës të ri, që kanë filluar të prodhojnë muzikë. Në më thënë, qofë se ju qoni të sukses me këtë, më bëhet qefi, edhe materialit tjera, dhe unë këto këngë të mija të fundit që kam bashkëpunuar, dhe kushdoj që ta shofi, të klikoj, dhe më thënë, ke Bulza Entertainment, ka disa materiali që janë edhe gjatë... Pa tjetër që të gjithë të shkënë në YouTube, ta bëndë dhe subscribe. Janë edhe gjatë tyre 2-3 viteve, dhe këtë vit do të fillojmë që të punojmë pak më fort për të lançuar artistë të ri, kemi gjithë një formë interesante në qikë më të zgjuar dhe më pa shumë shpenzime, sepse dihet që është shumë e kushtueshme që të krijosh video dhe të lançosh artistë me të gjitha parametra duke bërë edhe videoklipe. Kështu që kjo, unë dua që të ngjitet akoma anonim, sepse dua që të bëhet
domethënë bëhet kënga e dytë, bëhet kënga e tretë, e katërt nga artistët që prodhojnë, është një grup njerëzish, një grup të rinj, dhe të rinjt janë plot fantazi, janë plot energji. Po ky është një projekt i cili quhet Daiqua dhe këngëtarja është domethënë një këngëtare që nuk publikohet për momentin, por në plane për të bërë, domethënë unë përpresi të dalin krime të tjera të këtij projekti, të cilat domethënë ky grup në këtë rast ka përdorur vallën e Rajcës për të risjellë edhe një herë vëmendje të brezit të ri ato perlat muzikore folklorike që ne kemi. Bravo. Dhe ky grup po punon mos për mos të harrojmë se nga vim. Për projekte të tjera muzikore që të radhës mbase do të jenë vallja Tropojës, më pas Pogonishtja, më pas diçka gjithmonë duke përzier jugun, veriun, gjithë viset e Shqipërisë dhe janë duke punuar për projektin Daiqua. Unë të falenderoj shumë. Unë të falenderoj shumë ty që na bëre të mundur që ti ta lançojmë pak të këngë, se me vërtet që është e vështirë dhe në formës e si është bërë komunikimi sot me fluksin e madh që ka informacioni që vjen nëpër rrjetet sociale, është shumë e vështirë të depërtosh kur nxjerr një këngë ose duhen shumë lekë ose duhet një strategji e saktë profesionale, ndërkohë që ti nëpërmjet Why Not u bërë shkak që ne dhe thjesht na pëlqeu si kjo këngë lançohet dhe unë shpresoj që her pas here DJ-të ndryshëm ose njerëz që kanë mundësinë që ta luajnë, sepse këto janë krime që janë dedikuar për klube, ke mundësi që ti marrin sepse dihet domethënë në një moment caktuar mbas orës 2-3 të natës atmosfera nëpër klubet shqiptare dhe jo vetëm, kam përshtypjen që edhe në botë orientohet drejt shfrenimit me orientale, me gjëra burimore, folklorike, afrikane, gjitha treva që janë pak të veçanta dhe nuk janë të konsumit përditshëm, se njerëzit dalin ke originaliteti vet. Në fund fundi, të dëgjoj. Tani të premtoj që shumë shpejt do punojmë dhe të premtoj që ata 2-3 djemë talentuar dhe gocat që punojnë me Bulzën dhe në studio që jemi bashkë, domethënë që kemi gjithë këto vite edhe gjatë kësaj kohë që unë zbuloj talente nëpërmjet festivaleve të ndryshme, do jenë suport i ideve që do kesh për të bërë ato këngët e tua. Se jo, Marinat! 2020-a do jetë vërtet e fuqishme, lidhni ripit e sigurimit, e thotë regjia. Ndërko, Boykent, ke promovuar shumë artistë të rinj, vazhdon t'i promovosh artistë të rinj, ke promovuar për herë të parë artistë që sot e kësaj dite kanë bërë hajër njët e janë bërë me vila. Ti i ke kërkuar në një përqindje kër i kanë bërë ato vila? Su nuk qa përqindje s'ka lidi. Vila ti kanë bërë si në basë talentit tyre, kanë bërë punën e tyre, kjo ka jetë, më bëdë shumë qefi. Dhe kjo është pjesë e knajsive të mija njetë, që më vjenë mirë, për shumë me ata të rishë që kam punuar që më vitet 2004, 2005, ose masë e qikë me heret në radio, ato që eksperienca, ose shkolla, ose që kam pasun si edukat, ju ka shërbyer për të ngritur një punë profesionale, nga e cilë ata pëse kanë gjetur, si me thëmë, profitimin ekonomikë dhe me vjenë shumë mirë, së nuk është pjesë e imja. Më bestia e Bojken Lakos, ne kemi thënë gjithmonë. Artistët më të mdhenj janë më modestët, edhe pse jo, ti jetë gjithashtu dhe, si më të themi, produkti një artistit madhë. Ti e djali i të madhit Bujar Lako. Tani, e kam këtu, në lutëm, regjia, do të nëzini foto këtu, në Bravo, në LED Wall, Bojken. Doktorja të madhit, Bojken Lako, për pak, deshën të rajmë në të nësërish, Bujar, Bojken, aty. Bojken, ne kemi parë në porrugët e Tiranës, jam dy rrugë që kam emrin Bujar Lako. Jo, nuk janë dy rrugë në Tiranë, për është një në Tiranë, një në Kamës. Ose më saktë, në Tiranë është një shesh, që është para Teatrit Kombëtar, që quhet Bujar Lako, e hapësira e re që është krijuar midis Teatrit, Ministrisë Mbrojtjes dhe Bunkerit Bunkartit. Dhe është një rrugë e cila u bë e para, do më thëmë, nga Gjelan Zhir. Si ndihesh ku kalon aty? Ndihem shumë mirë, do më thëmë, falenderoj si
zonjë Lalmziu që i bërit parën atë prorimin kamës e saj rrugës me Erin Biragaku. Gjithashtu edhe Bashkinë e Tiranës për vendosin se ishte, është me vërtet diçka e bukur që ne na kujton, është një vlerësim dhe edhe kryer lartësie. Është një vlerësim më tepër edhe për atë që ngel në vazhdimsi për njerëzit, edhe brezat e ri që shohin një emër i cili ka lënë një gjurmë të madhe në artin shqiptar që e cila është pjesë e kulturës dhe duke qenë se ka lënë një gjurmë në pjesën e kulturës një vendi është diçka shumë e lartë, domethënë kjo është diçka shumë e lartë, nuk është se ka të tjerat për mua nuk kanë vlerë dhe është kënaqësi për ne tash dhe për brezin e ri. Që të kemë ato. Jeta është e gjatë, kujt dihet më vonë mund të vihet edhe emri jot, duke qenë se ke rreth 27 vjet që je produktiv për artin shqiptar. Dhe ne me kënaqësinë e madhe që kemi, duke qenë se jemi dhe në fund të minutazhit të emisionit, kemi shumë dëshirë që ta mbyllim me diçka të luajtur live posaçërisht për Why Not-in nga ty. A është e mundur Bojken Lako? Faleminderit shumë. Stage-i është për ty. Një duarkokitje për Bojken Lako. Na luaj diçka live. Bëni gati telefonat. Të largët ditë të reja do gjem, s'ka më klith ma bebesh, besoj e besoj vetëm një fëmi në rrugë, nuk ka më vdekje, një këmish e zezë në te, besoje. Të largë ditë të reja do të gjem, do të gjem, nuk ka më klith ma bebe, besoje, nuk ka më lutin, vetëm një dorë e shtrirë, s'ka më stër mundime, vetëm një gjurmë e lehtë, e ka asgjë të largë, ditë të reja do të gjem, do të gjem, nuk ka më klith ma bebe, besoje, meriton yllin e ti në Face of Fame. Në Why Not Boku, hajte Boku, vendos yllin e emrin tëm, vendose Boku. E ullë i po, më shkirë nga ndër po po po. E ullë direkt, e? Jo, me shkirë. Shë? Me
disa vite që je Arti që tagu e ke lako me i to njëllin e ti në sej të hej Dhe, bashkë që me këtë harmoni Do mbyllim me misioni Why Not për sot Rau, salim dhe i qërëtë Kalosu sa më mirë të gjithë Gëzuar vitin 2020 Sa më mërë Foto, foto, foto!